duhet të bllokojmë kufirin për të ruajtur mos futin armë në Shqipëri. Shqipëria është vend i lirë dhe kufit tani janë poroz. Janë shumë poroz, për arsye se janë kufit gjelbër tashmë, nuk janë kufi me tele me gjemba dhe përmes tyre kufive gjelbër mund të futen. Ashtu siç futen pan, cigare, mallë të tjera, mund të futen dhe armë dhe mjete të rrezikshme. Prandaj duhet të forcuar dhe ashpërsuar ligji dhe ndëshkimi penal ndaj posedimit të armëve. Ne do të shkojmë në një hap më të rëndësishëm më vonë duke forcuar kriteret për mbajtjen e armëve edhe në mënyrë të ligjshme. Shqipëria, ashtu si shumica vendeve europiane, ka një politikë penale relativisht liberale sa i përket dënimit penal, që kemi hequr drejtën, kemi hequr dënimin me vdekje, duhet heqim edhe mundësinë fizike që dikush të vrasi. Kur ja kemi hequr këtë mundësi ligjit dhe shtetit për të vrarë, duhet ja ngushtojmë mundësinë çdo qytetari, i cili si shtati ju nuk mund të pengohet kurrë për të çmendur, që një ditë caktuar duke e pasur lehtësisht në dorë armën edhe mund ta përdori keq mund të vrasë njeriu. Kjo është pak a shumë ideja që është para këtij propozimi, të forcojmë dënimin penal ndaj atyre që posedojnë në mënyrë paligjshme armë, sepse këto armë nuk janë instrumenta muzikore nga ato të ahengu që përmendet, po janë mjete të cilët kanë vetëm një funksion, për të vrarë.